A ka ndikuar tarifat e vendosura nga Donald Trump në çmimin e derivateve në vend? Një pyetje që ende ngjall debat. Por ajo që është e qartë është ndryshimi i madh në çmimet nga një shtet në tjetrin. E për të kuptuar më mirë këtë fenomen, ne kemi dalë në terren, drejt magjistrales Prishtinë Pej e në fund edhe në Gjakov. Për të kuptuar më shumë nga kjo, qëndrani me ne. Nga një pompë në tjetrën, ndryshimet dhe çmimet mund të duken të vogla, por ndikimi në xhepin e qytetarit është i madh. Në kilometrat e para të magjistrales ndalemi në një pompë karburanti ku çmimi i naftës dhe benzinës është i njëjtë, €1,19 për litër. Një çmim që në krahasim me atë që do të shohim më vonë konsiderohet mesatar. Por vetëm pak kilometra më larg, në pikën e njohur si Ekspres, çmimet ngritën. Nafta €1,22, benzina €1,21. Dhe këtu nuk përfundon gjithçka. Qytetarët e shumt kanë shprehur pakënaqësi në ditët e fundit duke u ankuar për cilësinë e derivateve të marra pikërisht nga kjo kompani. Cilësi që sipas tyre nuk përputhet me çmimin që po paguajnë. Në një pompë tjetër, nafta shitet për €1,17, ndërsa benzina për €1,15 për litër. Dhe, nëse vozitni edhe pak kilometra më larg, benzina bie në €1,14 për litër, një çmim që vazhdon të luhatet në distanca të vogla. Por jo vetëm kaq. Në një tjetër pikë të afërt, nafta ofrohet për €1,12 për litër. Dhe në një distancë edhe më të largët, gati në periferi, një litër naftë mund të gjendet për vetëm €1,05. Po, e dëgjuat mirë, €1,05 për naftë, ndërsa benzina kushton €1,14. Ndërkohë, në Gjakov, qytetin që ndodhet shumë pranë kësaj rruge, çmimet janë më të qëndrueshme, por sërish jo pa dallime. Nafta kushton mesatarisht €1,19 për litër, ndërsa benzina €1,20. Këto janë vetëm disa nga dallimet që mund të vëreni brenda një distance prej pak kilometrash. Çmimet ndryshojnë nga një pompë në tjetrën, por ajo që mbetet e njëjtë është barra që bie mbi qytetarin.